nona, ha, nona! Ba, ma ehi, poi io erdi pran vera, ma che ne c'è, ma che tu si mimosa te voglia. Tutta che mimosen, ba, ja, tutta che. Mimosen dhe mim... Ajo dhe mimicët. Atë e mi diruar, isërie që të flasë sot, fakt të rikthejmë, isërie të dhimshme që kam të smetuar para të zakosh, bashkë me kolegun tim të emisionin që a thu. Bëhet fjallë për familjen Robert Dakos. Po. Pronë që ka marrë nga motra Qiriasi. Para ypa, para sa vitesh. Me ipotek, bugur. Universiteti Bujqësor Kamës, me të drejtën që i jep një VKM që asçi do të me nerën, e mbolli atë ulli një gjëra bam bam bam. Embolli. Po. Ndërkohë që ishte edhe në gjyq. Universiteti Bujqësor Kamës, pra rektorati kishe përfaqësuesin e tij avokaturën e shtetit. Pra gjyqi vazhdonte, mbjellja vazhdonte. Absolutisht po. Nëse rikujtojmë ç'kemi thënë, pra familja Dako pron e saj pun, e mbjell rektorin. Si ato pallatet e reja që janë muret e holla? Po. Këtej një çift zihen, këtej një çift mbjellë. Që është 50 Shade. Dije një pak që kemi transmetuar. Shikues të çathu për para 2 muajsh ne ishim në ambientet e Universitetit Bujqësor të Tiranës dhe pikërisht në këtë sipërfaqe toke, pasi ankese nga zoti Robert Dako, i cili na tregoi se ishte pronari i kësaj sipërfaqeje, që po dhunohej nga rektorati i Universitetit Bujqësor të Tiranës me mbjelljen e disa pemëve, të mbështetur nga një vendim i Këshillit të Ministrave në shtatorin e vitit 2013, ku thuhej se duhet i ktheheshin të gjitha pronat shtetërore Universitetit Bujqësor të Tiranës. Por për më tepër, le t'ju sill në vëmendje se çfarë ndodhi pikërisht në këtë sipërfaqe toke. Unë banoj në zonat e territorit të Universitetit Bujqësor, ku kam dhe pronat e mia të trashëguara nga motrat Qiriazi. Shoh që këto ditë Universiteti Bujqësor po dhunon tokat e mia duke punuar mbi to. Tokat e mia janë të kthyera nga Komisioni i Kthimit të Pronave, të njohura nga shteti dhe njëkohësisht edhe të hipotekuar. Ligji thotë qartë që nuk mund të kthehen pronat e ish-pronarëve kur kemi të bëjmë me një universitet, me një shkollë, me një spital, është në mënyrë eksplicite. Këtë pronë e keni marrë nga hipoteka apo jo? Jo, e kemi me VKM. Është në proces, është në proces. Si veproni në këtë pronë kur nuk e keni marrë nga hipoteka akoma, që është në proces? Ministrave. E kemi vendim. Hipoteka e marrë e regjistruar që të veprohet. Ne mbyllim pemë nuk ndërtojmë. Ne kemi paditur agjencinë e kthimit dhe kompensimit të pronave. Pra ne kërkojmë vendosje në afat të procesit, nuk padisim këta ne. S'ke punë me këta, ne jemi shteti. Çfarë klauzole po mbronit sot çështjen e rektoratit të Universitetit Bujqësor? Mbi çfarë klauzale në një pjesë e avokaturës së shtetit, e cila përfaqëson institucionin në rast se jepi autorizim, autorizimi është lëshuar nga Universiteti Bujqësor. Në proces është vendimi i komisionit dhe kthimi i kompensimit të pronave. Të gjitha vendimet e dhëna që në 95 deri në vitin 2005. Që kështu do të vendosë gjykata nëse e drejta për kthim dhe kompensim o vetë titulli është i lishëm apo jo. E mërgjash të jetë të drejtë. Kjo ka qenë një herë moti. Në kohën e mbretit zotë. Një motë moti, tha. Në kohën e mbretit zotë. Është një motë moti a i që... Ta jep një pronën kohën mbretit zotë dhe sa merë të njëri. Pa bugër. Në kohën e mbretit e të vinë, ta marrës ta japin më. Vetë e të vinë me një VGM, ja, më thënë në thotë që këto t'i kthejet prona gjithë universiteteve shtetërore që kam pas për rrëtë bugër. Pa pronat janë shtetit minon, jo pronat që i ka privat, të vërdetuar me vërdetimet. A i të vjetër sa tha kolegu im, po dhe në fundit me një vërtetim institucional që është sot në fuqi që është vërtetim hipotekor. Për dhe sa i është pronar me atë vërtetim, s'ka mbaroj. Për cili shtet, kur flasim për shtet, për cili shtet flasim? Në këtë që funksionim pas në dhjetës, shtetin tonë demokratik. Po, kuptona bëjo. Këtë që sta bën Anglia që ka i qiljet. Në kotër i lindjes demokratike, nda që kotër i lindjes vetë. Jo, ta kam lafin, këtë sta bën Anglia që ka 1200 vjetë shtet, po. Pra, kemi ngjenur këtu. Momenti është gjyq. Pronari, zoti Dako, me Universitetin Bujqësor Kamës, pra me rektoratin. Rektorati nuk ka quar avokat vetë, po ka quar avokaturën e shtetit si palë mbrojtës. Dhe më thënë që ta mbrojtë të drejtën e rektoratit, se që të pretendon që të toka janë të tijit. E dinin që ka ndodhur? A e dinin që ka ndodhur? Mos më thuaj që ja këthyën pronën, se do habitem. E pra po të the me kompetenca jo habitem, do shastisem. Po, shastisem ti po. Po të them që avokatura e shtetit me rektoratin... Qanë ferën. Hupën! Humë sepse shteti, gjykata i dha të drejtë pronarit, dha ka 3 milion që ndoni atje. Hajde, hikni! Hajde! Gjaxhi Roberti u bë me tokë? Gjaxhi Roberti e ka pas tokë, minon, për jasë e njën këto. Më falë, u ribë me tokë? Po, u ribë me tokë. Mi po, fakti që u ribë me tokë, dhe ironia faktit është që atje u inaugurua një kopsht botanik nr. 2. Kopshti botanik nr. 2. E... O zot. Po imaginoj si është njëshi, lere dyshi. Një pak, një që.
Edhe pse ne vërtetuam në emisionin ton se trualli në fjali përkiste plotësisht zotit Robert Dako si një pronë e trashëguar nga motra Qirjazi shumë vite më parë, ne u detyruam të vim sërish pranë këtij trualli, për arsye sepse mësuam që plani i mbjelljes së pemëve në fakt ka qenë pjesë e një projekti akoma më të madh, kur vetëm përpara disa ditësh ministri i mjedisit zoti Lefter Koka mbolli pemën e parë në këtë trual që do jetë pjesë e një projekti akoma më të madh, pasi pikërisht këtu u inaugurua kopshti i dytë botanik në Tiranë. Ndërkohë në këto momente, u ndodhem me zotin Robert Dako, i cili është pronari vetëm ligjor i këtij trualli, të paktën me dokumenta. Zoti Dako, çfarë ka ndodhur gjatë kësaj kohe? Ku keni mësuar që ky trual u kthye edhe në kopsht botanik? Gjatë kësaj kohe neve paralajmëruam të qoftë dhe rektoratin, qoftë edhe organet e tjera që ky trual është personal, është trual, nuk është tokë bujqësore në të cilën nuk mund të bënin kopsht botanik. Dhe si till ne deshim t'i frenojmë. Por si organet policore, ashtu dhe organet e prokurorisë deri tani nuk kanë marrë asnjë mas konkrete në këtë drejtim. Si rezultoi gjyqi që ju kishit me avokaturën e shtetit? Atëherë, gjyqi me avokaturën e shtetit u mbyll për arsye mungese dokumentacioni që përcolli Universiteti Bujqësor në gjykat. Dhe gjykata e mbylli përfundimisht duke na dhënë të drejtën neve që jemi pronarë të ligjshëm të kësaj toke. Sa fletore. Ha, ai është kopsht botanik, ai që keni bërë aty, ha? Ha, si u ha? Nese. Oh, jo, falj. Le. O, ju hongë që qenë të pukë, si shala. Problemi është këtu. Si duhet funksionojnë gjërat në këtë shtetë? Si para 23 qershorit, si pas 23 qershorit? Unë e kam përgjigjen. Kur dikush ka një pronë me letrat dhe nga ky shtet. Unë e kam përgjigjen. Ka një vendim gjykate që detyron rektoratin, ti shkulli ato rrojnë të ullinit e ti fusi në ke magazina, edhe t'ja liroj tokën pronaj se e ka të ti jënë. E ka të ti jënë, nuk funksionon do me një VKM. Edhe ato gropa që keni hapur t'i mbyllë një qikës ashtohë në tjetëri. Absolutisht, po. Dhe në qofë se ka një VKM, ose do i me e prona këti pronarit për interesa publike, si që është universiteti, do t'ja pagush me Napoleona Floriri tokën, po, thotë është e jotja, si pronar, po, unë do t'a marsëm duhet, sa Napoleona Floriri, po, t'y kaqë. Ordëro, babe, t'i hash gëzumë. Se dona me bo kopsht botanik. Bukur. Nese, do të shkëputin vetëm pak dhe ne, ministrin Koka, që mbodhi pemën e parë në kopsht botanik, e kapëm. E kapëm. E intervistuam. Se kishte vjetë pemën. Jo. Ne ke inauguroj kopsht botanik dhe e pyetëm. Zoti Koka, ju e dini që ajo tokë ka pronar? Që tha? Kthehemi pas pak. Ha, më trego që e pas. Ju njoftoj të gjithve, për të gjithë ata që duan të shikojnë emisionet tona, mund të klikojnë në youtube.com/redaksia dhe Çathu do të shfaqet atje. Pra, është kjo. Sa po e the gabim. Se më çare. Çathu redaksia. Ah, më vjen më tani jo në YouTube. Aha. Në YouTube, në MyTube, në tube tona. Leti bim tube edhe për YouTube. Bjeri.